publike që i bëhet një pastori nga një homoseksual i cili drejton një nga organizmat MDA politik në SBA dhe duket që argumentat që ai ka përdorur janë argumenta të cilat në fakt janë qendra e debatit ku preket liria dhe të drejtat e individit me lirinë e fesë dhe me lirinë e shprehjes. Edhe është një debat në fakt mbar botror. Unë dje isha në komunikim me një individ që është pranë ish ministres së brendshme të Finlandës, themeluese e Partisë Kristian-Demokrate në Finland. Ish ministre e brendshme në qeveritë e fundit, edhe asaj është hapur një çështje nga komuniteti LGBTI, pasi në komunikimin e saj publik ku ajo shpreh qartë vlerësimin për familjen tradicionale, martesën midis një burri dhe një gruaje dhe gjithçka tjetër që shihet si një alternativë, jo si modeli hyjnor që vjen edhe duhet ndjekur nga shoqëritë njerëzore. Asaj është hapur një çështje dhe në fakt çfarë ndodh është që janë të njëjtat elementë që e kuptoj. Trajtohen. Pano, për çfarë akuzohet pastori në Shqipëri? Si ka lindur këtë disa debat? Disa miq në fakt kur pan në fillim materialin e dërguar në adresën time prej komisionerit, thanë mos u merr fare me këtë çështje, është çështje kote dhe mos e trajto me madje as mos i çoj përgjigje. Por në fakt pasi lexova me kujdes materialin, kuptova që është një çështje që duhet trajtohet me seriozitet, mbase me më shumë se sa vetë komisioneri e ka trajtuar në mënyrën se si e ka shkruar apo si është përgjigjur më pas letrave të mia. Unë akuzohem, edhe është njësur një hetim mbi çështjen e diskriminimit ndaj komunitetit LGBTI dhe gjuhës orelës. Dhe në fakt, pyetja që unë pata vetë ishte, more, për isë vërtetës, mbase kam shkar diku, kam thënë diçka që vërtet mund t'ishte me përshë. Mund është subconsciously, mund t'ishte thënë diçka më tepër. Dhe pa dashje, mund kem shprehur diçka që vërtet, mund kem rënduar dika, apo një grup të caktuar individesh në vëllin tonë, që natyrisht dalojnë nga pjesa tjetër e komunitetit heteroseksual për sa i takon prirjeve tyre, orientimit tyre dhe kërkesave tyre. Dhe kam parë me shumë kujdes emisionet televizive edhe një emision në radio, në cilin unë jam shprehur dhe kam komunikuar dhe nuk kam gjetur absolutisht asnjë fjalë ku unë të kem rrëshqitur apo të kem gabuar. Madje të gjitha nocionet që kam përdorur kanë qenë të mirë organizuara në komunikimin tim publik dhe përpara se unë shkoj në një intervistë apo në një debat publik, unë bëj detyrat e shtëpisë, pra përgatita, pasi janë shkoj i pa përgatitur. Dhe shikoj që në fakt, përkundrazi, janë dhënë fjalë, janë dhënë shprehje nga konteksti i komunikimit tim, janë dhënë interpretime të reja, janë keq interpretuar. Cilat janë fjalët që ka përzgjedhur ose më saktë kush është nismëtari i kësaj padije? Kemi vetëm një padi nga komuniteti LGBTI në Shqipëri apo ka edhe një nisëm nga vetë komisioneri? Në fakt janë dy padi, një padi është nga po. Një padi është nga Gjeni Karaj që përfaqëson shoqatën e LGBTI-së në Shqipëri. Dhe padia tjetër niset kryesisht, pra nocioni kryesisht një nocion juridik, pra niset nga komisioneri si institucion. Po. Komisioneri thot kam hetuar emisionet këto dhe këto, dhe kam gjetur thot që juve duhet të jepni shpjegim mbi çfarë keni thënë në këto deklarata që juve keni bërë. Pra, jo vetëm një shqetësim nga komuniteti, nga zonja Zonjush Karaj, por edhe një shqetësim, po themi, në të njëjtën gjatësi vale, mund duket edhe nga vetë komisioneri. Unë do ta kuptoj shqetësimin e komunitetit LGBTI. E kuptoj shqetësimin e Gjeni Karajit dhe të eksponentëve të tjerë, të cilët janë prominent, dalin media dhe mbrojnë kauzën e tyre, por nuk kuptoj shqetësimin e komisionerit. Pasi komisioneri do të jetë i barazgjuar apo i barazafruar, përkundrejt të gjithë qytetarëve të Republikës.